Por zoti Dumani është shquhet që her pas here mesazhet i jep në disa ambiente. Për shembull në prill të 2023-shit ka bërë dhe një deklarat në ndaj një gazete italiane La Repubblica, pa. Ku ai foli gjatë dhe gjerë për atë nivelin e frikshëm të krimit të organizuar shqiptar. Ku grupet shqiptare e përshton fjallin... Se me ndonë zjetë strategi? Sepse janë gjithmonë vënde ku mund t'jepen mesajt e duara. Nuk mund t'a japin nga zyra, nuk mund t'a japin nga rutina e punës ti, po jepet gjithmonë në evente. Po të shikosh dhe shumë lider në botë, si her mesajt i japin kur shkojnë në disa takime. Pra është një strategi e njohur sot, që politika dhe në veçanti qofte dhe strukturat të tila i japin në takime kryesisht me ndërkombëtarë që të ketë më shumë jehon apo mesazhe të merren dhe të lexohen apo sipas kategorive ku secili mund t'i bëjë interpretimin. Qose ju e keni pyetur për një deklaratë të tillë, atëherë i binde që ai t'i jepte një shpjegim cili ka qenë familja e prokurorit. Atëherë në formë diplomacie e ka shpërndar, ka bërë një difuzion, po themi, të kësaj deklarate e cila sigurisht në thelb ka pasur vërtet një shqetësim real. A duke ndalur tek analiza që bëri zoti Domani? Analiza e tij është e drejtë sepse unë e lexova më shumë kallëzime, denoncime nga tatime të aksat. Absolutisht ka drejtë sepse një institucion shtetëror, flas Ministrit për Kasë, sipas ekonomia, energjitë, dogana, tatimet e tjerë e tjerë, janë është xhepi qytetarëve. Është njësoj si kur të shkosh të futesh duart në xhepin e qytetarëve, sepse në fund fundit ajo sakrificë gjithë secili nga ne bën për të paguar taksat, kur dëgjojmë që 2 milion euro transferohen këtu, 20 milion merë, këta janë shumë para. Janë shumë para të cilët dhe në fund fundit vetëm një spak është një soj si kur unë them, ne duhet ta konsiderojmë shtetin si një biznes privat. Si një biznes privat që nuk do të vi policia për të parë kush të ka vjedhur ty brenda stafit. Kush ka vjedhur ty, kush të ka grabitur, kush ka marë parat brenda ekonomisë tënde. Por është vetë ekonomia jote që duhet ta bëjë këtë organizim. Dhe po themi, ka audite, me të drejtë ai thotë që duhet të ketë audite. A ka kontroll brendshëm, s'ka ministrit, mos ketë kontrollin sa të brendshëm. Është shumë e thjeshtë. Është një hyrje, sa para hyn në këtë buxhet dhe sa dolën dhe ku vajten. Dhe nëse themi ku vajten, po pse mos shkojmë për ta kontrolluar, po themi një rrugë caktuar. Kur rruga është rrëzuar, pse duhet shkojë spaku? Pse duhet të ketë një kallëzim për një rrugë të rrëzuar, për një urë të rrëzuar? Ajo dihet. Është shumë e thjeshtë për ta parë. Nëse është bërë një rrugë, para se kjo rrugë të dorëzohet dhe të merret, një kontroll qoftë i brendshëm mund shkojë edhe për të parë. A mund ta kontrollojmë këtë rrugë? A janë shpenzuar vërtet të para për këtë rrugë? Mjafton të shkojmë me sonda për të marrë në formën e shahut disa pika dhe shumë e thjeshtë njihen metodat që ka, sa është asfalti, sa është zhavori, sa është thellësia, gjerësia rrugës, gjatësia rrugës, veprat që janë bërë, sa ka qenë gjitha. Edhe del kalkulimi. 3% është delta e gabimit. Ja dhe lekë të tjera të cilët mund të quajmë një korrupsion të vogël, karamelesh etj etj, po jo, këto para të cilët janë miliona e një mal me para që ne kemi. Dhe nëse këto para do shkonin duke forcuar ekonominë e shqiptarëve, duke forcuar shëndetin publik, duke forcuar elemente sigurisë, duke paguar më shumë punojësit e policisë, duke paguar disa struktura, do kishim më pak krim. Dhe do kishim një ekonomi më të mirë dhe nuk do kishim vetvrasje, siç po ndodhin, po vriten e po flasin me vetë njerëzit, sepse është gjendja ekonomike. Nëse ne themi që si do zgjidhet ai që me drejt that fushkruja apo zona e Niklës vazhdon të jetë problematike, e tillë ka për të ndelt. Ndro drejtor sa duhet, ndro qeveri sa duhet. Pse do jetë e tillë? Sepse duhet të kesh zhvillim ekonomik në atë zonë. Nëse ti nuk hyn në atë zonë, të kesh zhvillim ekonomik, ti kesh mundësinë e punësimit, të ngritjes së infrastrukturës, etj, etj, do të ngelet më në minerancë. Krimit i duhet kjo amulli, i duhet kjo gjendje, dhe aty ku ka një gjendje të tillë, aty triumfon. Ja po të shikoj disa vende fqinj, ku janë zonat të tilla,